Ne kemi dalë sepse kemi një problematik që afërmit tanë janë të dënuar me formë të preme që në datën 7/02/2023. Ndërkohë që amnistia thotë që deri në datën 31 mars njihet amnistia. Gjatë gjithë këtyre muajve zbardhja e vendimit nuk është bërë nga ana e gjykatës, por nga ana dhe ekzekutimi i prokurorës. Amnistia është bërë dje dhe sot ka ekzekutimi i prokurorës në institucionin e Burgut. Ndërkohë që institucioni i Burgut nuk na liron të afërmit. Do të thotë që kjo amnisti është bërë selektive ose i bën thirrje ministrit ta shikojë dhe na japë zgjidhje. Po derisa ka ardhur ekzekutimi i vendimit nga ana e prokurorit, pse nuk ja lirojnë tafën? Do të thotë që po i majnë peng, ose ka një problematik tjetër, se ne nuk po e kuptojmë. Çfarë ju kanë thonë nga drejtuesit e burgut? Çfarë është thonë? Drejtuesit e burgut na kanë thënë që duhet presim edhe nesër ose duhet i drejtohemi gjykatës. Çfarë lidhje kemi ne të drejtohemi gjykatës kur amnistia është bërë për të gjithë? Dhe që ka lënia mazdore e zbardhjes vendimit që ne duhet presim dhe këto ditë tjera që të lirohen të afërmit tan? Nuk duket normale kjo. Djali është dënuar qysh me 31 tetor të 2023-shit. Nuk ka ardhur punë. Unë e di se çdo vend botës amnistia është 3 ditë. Ktu veshpër një ditë, djali ka edhe 10 muaj. E 20 ditë thyj me para llogaritje, si ka vujtje dënimi. Edhe ka amnistia. Ka sot vendimi, siç tha edhe parafolsi, nuk ta se do të është skaduar fati i amnistisë. Amnistia ka pas afat vetëm 24 orë. 24 orë. Mbas juristit ose zotrisë si takon, se nuk di çfarë funksioni kishte. Jurist. E bon. Tani ne nga institucionet t'japin zgjidhje. Qose u takon burg ta bëjnë vujtje detinimi. Ka fërmitim edhe një muaj 20 ditë burgë ngjit. Ta bëjnë vujtje detinimi. Qose i ka fal për të gjithë. Bot ta marr falja.